Fillimisht mund të mendoni se është ndonjë spektakël cirku, por jo. Janë punime që po bëhen në pallatin e sportit Çezim Dervishi. Jetën e tij, ky punëtor që kërkon vetëm të marrë ato para sa për të siguruar bukën e fëmijëve, e ka mbështetur tek 4 litar sa për të mos u rrezuar nga skelat. Ai po punon jashtë të gjitha kushteve të sigurisë në punë dhe faji nuk është i tij, por i firmës kontraktuese apo edhe vetë drejtuesve të pallatit të sportit, të cilët pranojnë që të punohet në të tilla kushte. Një pakujdesi e vogël apo humbja e ekuilibrit nga skelat e vendosura në këtë mënyrë vendos jetën e tij në rrezik. As mbrojtëse, as kask për punëtorin, ndërsa lojtarët në fush duhet të kenë kujdes nga ndonjë hekur i cili mund të përfundojë në kokat e tyre. Inspektoriati i punës në këtë pikë, ashtu siç e përcakton edhe ligji, duhet të ndërhyjë. Në rastin më të mirë, ky institucion bllokon punimet, ndërsa nuk kursen edhe masat ndëshkuese me gjop për firmën dhe institucionin që i ka kontraktuar. Por rasti konkret tregon se jo vetëm nuk është në krye të detyrës, por mund të informohet kur ngjarja të ndodh, edhe pse duke mos e uruar këtë gjë. Tashmë ashtu si në të gjithë botën, edhe në Shqipëri duhet kultivuar edukata punës dhe mbi gjitha respektimi i ligjit, pasi pasojat në të tilla raste mund të jenë fatale deri edhe në jetë njerëzish. Pitet e fundit, rastet e aksidenteve fatale në punë nuk kanë qenë të pakta.